ish ngritur goxha, falit my home-it, ish ngritur goxha influenca e njerëzve në Facebook, dhe lexon një grua italiane që unë kërkoj punë. Edhe më shkruan, e dëshpëruar ke Zoti, ishin fjalë prekse dhe unë mendoja ndonjëherë të kërkoj ndjes që po e them, mendoja ndonjëherë fundin tim. Jo. Thosha nuk dua të shkoj mbrapsh. Edhe më shkruan kjo gruaja, thot Valentina ti di të bësh beton? Sigurisht I them që di të bëj beton. Më dorëzojmë parkun më të madh të Milanos, quhet Centenario di Milano. Thot do bësh, shkonte ujë deri në gjysmën të gjurit, edhe nuk ishte asnjë arkitekt, asnjë inxhinier nuk e merrte përsipër se pendenca ishte shumë e vogël për t'ikur uji. E refuzonin inxhinierët, e refuzonin arkitektët, e mora unë përsipër duke premtuar që nëse unë nuk ja dal, do t'jap lekët e materialeve, nuk do kërkoj dhe pagesë. Okej, bëje, koha jote e humbur, nuk më paguajnë, asnjë lek në fillim të punës, vetëm ka marrë pak lek për babin tim, domethënë që kam smur dhe ju e dini. I hy punës, në shi, në diell, nuk doja ta lija edhe një ditë, se shqyqyr që e gjeta punën, vinin njerëz, kalonin, I bënte përshtypje si ka mundësi një grua duke hapur kanale me lopat, domethënë 2025, ato nuk e mendojnë kurrë këtë lloj teknologjie, hap 100 metra kanal, vetëm fillekat, 30 kaseta uji, e bëj provën me një zorë, si që ka prova e muratorëve hidraulikëve, e gjeta pendencën, një pendencë ishte vetëm për 5 centimetrash. Po dhe romja. 5 centimetra kishte favor që unë t'hiqja ujin. Po mu 5 centimetra do thot që mu nuk më ngelte një pik uji në atë tokë, që shkon të dej këtu dhe unë I kam përcjell me pamje në punimet e mia. Kalo shiu parë, nuk më paguaj, kalo shiu dytë, po I tmerrshëm që përmbyti gjithë Milanën, shkruanin dhe gazetat, kalo shiu tretë dhe marrin telefon, Valentina paraqitu në Centenario, ka ardhur një grup I madh inxhinierësh, arkitektësh për të falenderuar, dhe do marrësh pagesën, a ditë është bërë shlyerja e asaj. Unë isha, domethënë, njeriu më I lumtur në botë, krenohesha, ishin inxhinier të mëdhenj që kishin ardhur më falenderonin. Bravo, ja dole, na sfidove, I sfidova, sinqerisht I sfidova, sepse thonin nuk e arrin. Më testuan, domethënë, duke thënë që ti duhet I pagush vetë. Ishte I ndëm prej 3.000 eurosh si materiale. Kur e kam arritur që kam pa vetë, unë shkoja para atyre për ta parë, se nuk më linte meraku, shkoja vetë me bicikletë, me monopatin të vogël, shkoja direkt të shikoja s'kish ngelur, I bëja foto, I hidhja vetë në rrjet social, pastaj kur mora më kanë kushtuar dhe një gazet, është artikull në TikTok, gazeta për Valentinën e dëshpëruar që gjeti punë dhe ja doli. Bravo. Sa kime mujtë